I infektuar me COVID-19, humb jetën radiologu shqiptar. Koronavirusi I ka marrë jetën radiologu Dishmet Musa, mjeku I njohur në spitalin e Kavajës, Drini Bardhi, në përmjet një statusi në rjetin social Facebook, shprengu shëllimet për humbjen e kolegut të ti. Të qoftë dhe u I letë kolegi nderuar, doktor Dishmet Musa. Radiologi sakt, fjalë pak nga ata mjek që po I mungojnë gjithmonë më shumë spitalit ton. Për fat të keq virusi vazhdon të marrë jetë njerëzish dhe mjekësh. Allahu na bashkoft në xhenet. Shkruan mjeku Drim Bardhi. Më shumë se 20 mjek të specialiteteve të ndryshme kanë humbur jetën në vendin ton që nga nisja e pandemisë COVID-19.